Kapitulli 6 Qëfar thuet për cilësit e gjenetit edhe për faktin sa i tashmë është i kryuar dhe egziston që tani? I thi një mjetë treqin e i bënumeri radi anhu të regon se i dërguar i Allahu të lejtë ka thënë, kur vdes në do kush, ati i tregot vendi ti përcaktuar para dite dhe pas dite. Kështu, në qofë sa i është nga banor të gjenetit, I të vendi i ti në gjennet dhe në qofë është nga banor të zjarit, i të vendi i ti në zjar. A di thini mje 370, Imram mi bën Hyseni, radiallahu anhu, të se pegamberi a selam ka rëfyër. Vështrova gjennetin dhe pash që të varfrit për pjesën më të madhët banorve të ti. Dhe vështrova zjarin dhe pash se shumica banorve të ti ishin grahë. Hadithin një mje të reqinde e një E burera anhu të regon Ishi mullur të kidërguari Allahu të lejë selam Kura i filoj të në rëfej Kur isha në gjume pash zhvete në gjennet Befas pash një grua duke mar abdes pra një palati Pyetaj i kujtë është kjë palat Më thani një umer i bëna tabit Pastaj më kujtu e gjelozia i ti për gratë Kështu që u largova që andej me së shpejti Ata erë kur dy gjoj këto fjallu meri, radi Allah hu filloj të qante dhe tha, e si mund të jem gjelos nda i teje, o i dërguar i Allahut. Hadithi një mi e treshinde shtatë burera, radi Allah të regon se i dërguar i Allahut, a.s. ka thënë, grupi par që do ty në gjennet, do të shkelqej si hëna e plot në një natë të këthjelët. Ata nuk do të pështy në nuk do të frynë hundët edhe nuk do të kryje nevoja. E në do t'i kenë pri floriri dhe kreherët prej floriri e argjendi. Në mangal, kur di gjenerat të mira, do të përdornin ullu e, drujë ralë në erë të mirë, dhe djerë sa do të mbajë ermisku. Se cili do të ketë dy bashkëshorte, palca e kockës në këmbët e tyre do të qiet në përmjetë mishit nga bukuria jesh zakonçme. Ata bënort e gjenetit nuk do të kenë asmos marveshje, as urejtja rejti as miqësime tyre, zemrat e tyre do të jenë si një zemër dhe do të lavdërojnë Allahun në mëngjes dhe pas dite. Adithi 1373 Ebu Urera radiallahu anhu të regon si dërguar Allahu të lejtë selam ka thënë. Grupi pari atyre njerëzve që do të hynë në gjennet, do të shkelqenë si hëna e plot në një natë të këthjelët, dhe ata do të hynë pas ti, do të shkelqenë si yulli më ishtë ndryqëmë zemrën të tyre do të jenë si zemrën një njeriu të vetëm, pasi ata nuk do të kenë as mos marveshje, as armisi me styre, se cili do të ketë dy bashkëshorte, se cila do të jetë ashe bukur, ashe pastër dhe shkëllqyër sa që palca e kockës në këmbët e tyre do të shjetë në përmjetë mishit. Ata do të lartësojnë Allah në mëngjese pas dite. Ata as nuk do të sëmuren, as nuk do të frynë hundët, as nuk do të pështynë. Enët e në të tyre do të jenë prej floriri dhe argjendi, krehëri do të kenë prej ari. Lënda djegse në mangallët e tyre do të jetë ulua, drui i rrallë me erë të mirë, dhe djersa do të mbaj erë misku. Hadithi 1374. Sel ibn Sadi radiallahu anhu tregon se pejgamberi alayhis salam ka thënë: Me të vërtet 70.000 ose 700.000 nga ndjekësit e mi do të hyjnë në xhennet një herësh, i pari tyre do të hyjë për një herë me të fundit. Fytyrat e tyre do të shkëlqejnë si hëna e plot në një nan të kthjellët. Hadithi 1375. Enesi radiallahu anhu të regonë se pegamberit a lejë i solën dhurat një gjube të mëndafsht, ndërsa i a lejë e ndalon të veshin në mëndafshit për bura. Njerëzit të mrekulluan për isaj, ndërsa i a lejë të tha, Betohen për atë në duart e të cilit, është jeta e Muhammedit. Shamit e duarve të sad i bën muadhit në gjenet janë më të mira se kjo. Hadithi 1376 Enesi radiallahu anhu të regon se pegamberja e lejë selam ka thënë. Në gjenet është një pem shumë e madhe. Hien e se cilës një kalorës nuk e kalon edhe po ecë për një qindë vjetë. Hadithi 1377 Eburera, burera radiallahu anhu të regon të njëtë në adith dhe shton se pegamberi a.s. në fund të tha. Po të doni mund të këndoni a jetin kuranor dhe ndërhije të zgjatura, kuran surja 56 a jeti 30. Adithi 1378, Ebu Said Udriu radiallahu anhu të regon se pegamberi a.s. ka thënë, banor të gjenetit do të shojnë banor të gurafëve, banesat e lartën në vendet e e të gjenetit, Si pas tyre, ashtu si të shoj një yllë që shkëllqen lartë nga lindja nga përendimi. Kjo përshkak të e përsis që kanë dhe njëri tjetrit në shpërblim. Kur dëgjuan këtë, njerëzit thanë, o i dërguar i Allahut, a janë këto vend të larta për pegamberit që së mund të arri as tjetër? Pegamberi a.s. ju përgjigjë, jo, për atë në duartë të, të cilit është jeta ime. Këto janë për njerëzit që besuan në Allahun, dhe o besuan të dërguarve. Kapitulli 7 Për shkrymi zjarët gjahën emit dhe fakti sa i është i kryuar dhe egziston qushtani Hadithi 1379 Tregunajshia radiallahu an Se pegamberi e lej ka thënë Ethet janë nga nëzëtsia e zjarët të gjahën Kështu që i leconi ato duke i ftohur me uj Hadithi 1380 E burera radiallahu anhu të regon si dërguari Allahu të lejë silam ka thënë Zjarit që ju përdorni është një e shtatë djeta pjesë e zjarit të gjahenemit Dikusht tha O i dërguari Allahut Edhe ky si kur të ishte do të mjafton të për të ndërshkuar mos besimtarët E i lejë silam tha Zjarit gjahenemit ka edhe gjashtë të djetë e nëndë pjesë më tepër Se se zjarit zakon shumë dhe se cila pjesë është e nxehtë zetë sa kju zjarë. Adithi 1381 Usama radi anhu të regonë se e ka dëgjuar të dërguarin Allahu të lehi selam të thotë, ditën e kiametit, një njëri do të cilët dhe do të hidhet në zjarë, ati do të nëzire në zorët dhe do të cilët të rotul si që cilët gomari rreth grurit të mulirit, ose si kali që shi në lëmë. Banor të zjarit do të mlidhen në rrotull ti e do t'i thonë, "O oh, filan, ç'është kështu me ty?" A nuk ishe ti që na urdhëroi të mirë dhe na ndaloje nga e keqja? Ai do të përgjigjet. Po. Unë vërtet që ju urdhëroja të të mirë, por nuk e zbatoja të vetë, dhe u ndaloja të keqen, por e veproja e vetë. Kapitulli 8 Përshkrimi shejtanit dhe ushtrive të ti Hadithin 1382 Aisha radiallahu anha tregon regon Pegamberit e lejë selami bënd majgji Aish sa filloj të duke si kur për një vepër të cilë në dëvërtet nuk për bënd të Më në fund një dit u ull, e u lutë gjatë dhe pastaj tha Më duket të sa Allah më ka fërmzuar se si të shërohem Më erdi në ndër dy vetë dhe më ullë njëri të koka dhe tjetëri të këmbët Njëri prej tyre më pëjti Çfarë sëmundje ka ky burr? Tjetri ju përgjigj. I kam bër magji. I pari pyeti kush i ka bër magji. Tjetri ju përgjigj. Sabit i bën Al-Sami. I pari pyeti çfarë ka përdorur. Tjetri ju përgjigj. Një kreher, që me flokë të mbështjela rrët ti dhe lëkurën e lullës mashkullore të hurmës. I pari pëti, ku është ajo? Tjetëri ju përgjigjë, në pusin dhe eruan. Kështu pejgamberi a.s. unë njësë për të këpusi, pas ta ju këthyë. Kur erdi më tha, palë me hurmës a fër pusit, janë si kokat e shejtanve, e për e ta inëzora të gjëra, me të cilat të ishte bërë me gji, a i tha, jo, sepse mua tashmë më shëronë Allahu, por kam frikë se mos kyve primë, mund të përhapë shërë mi disë njerëzve. Në pas pusin e mbushën me dhe. Hadithi një mje e 383 E burera radiallahu anu të regonë si dërgore Allahu të lejselam. Ka thënë Shejtani shkon të ndonjëri njëri jush dhe i përshpërit Kushe ka kryuar këtë Kushe ka kryuar atë Deri sa i thot Kushe kryoj zotin tënd Kësisoj Kur t'ju vindër men një pyetje tjil atër lutju një Allahut që të gjurua nga shëjtani dhe flakin i te i këto mendime. Hadithi 1384 mjetë të rëgjën e anu të regon se ka partë të dërguar në Allahu të lejë silam të bënte me shenj nga lindja duke thënë. Ja atje, atje pra do të jetë fit një, e keqë e sprova, ja atje do të dalë fit atje ku delë, Ana e kokës e shitanit ose briri i shitanit Adithi një 1385 Gjabiri radiallahu anu të regon se pegamberi Alei Selam ka thënë Kur të bjerë nata mbaj një fëmijët pram vetës Sepse atër shpërndahen shetant duke e përmëndur emri në Allahut Edhe fik një kandilat dritat duke e përmëndur emri në Allahut Mbuloj një enet e ujt duke e përmëndur emri në Allahut Dhe nëse nuk keni azje për të mbuluar enet Atër vini dhikë ka mbi enë qofta dhe një shkop duke përmëndur emrin e Allahut. Hadithin 1386 Suleiman i bën suradi, rëdi Allahu në të regon, kur porinim ullur me pegamber në lejë dy bura fruin njëri tjetrin, dhe njëri uskush në fytyr nga zemrimi dhe ungrit të ndamarët e qafës. Kur e pak të pegamberi a lejë më tha, Vërtet un di një fjalë të cilën po ta thot ai, do t'i kaloj ajo gjendje dhe do të qetësohet. Po të thot e u dhu billahi min e shëjtani o regjim I mbështetem Allahot në ruajti nga shëjtani ati do të këte gjitha ju e në zeur Që kishte? A të ertë pra nishmi t'i thanë ati se pegamberi a.s. Ka thënë që t'i kërkoshe Allahot të të ruaj nga shëjtani Ndërsa i në i tha A mos jemi të shmondur Hadith një mjë e 387 E burera radiallahu anu të regon se pegamberi a.s. ka thënë Hapja e gojës është nga shitani. Pra ndaj kur dikush t'japet hapet goja, le të mundet sa të mundet ta mbaj mbyllur. Sëpse kur dikush bën shitani qesh. Hadithi 1388 mje të rishin e të radi Allahu në të rëgonë se pikamberi a dhe si ka thënë. ëndra e mirë është nga Allahu dhe ëndra i keqe është nga shitani. Pastaj kur ndonjëri prej jush në ëndër të keqe, për së cilës friksohet nga kjo e keqe, pasi kështu ajo nuk do siela t'i sjell atij asnjë dëm. Hadithi 1389 e Buhurera radiuallahu anhu tregon se pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Kur të ngriheni nga gjumi dhe të merrni abdes, lajeni hundën 3 herë, duke të rrequr ujë me të dhe duke fryrë gjashtë, sepse shejtani ka ndenjë gjithnatën në flegrat e saj." Duhet besojmë se shejtani qëndron lart në zgavrën e hundës edhe pse ne nuk mund ta kuptojmë se si, pasi kjo lidhet me botën e padukshme për ne për të cilën ne nuk dimë gjë tjetër përveç asaj që na ka treguar Allahu nëpërmjet të dërguarit Ali selam. Kapitulli 9. Fjala e Allahut të lartësuar. Ai ka shpërndar në të gjallësa të çdo lloj. Kur'an surja 2 ajeti 164. Hadithi 1390. Abdullah ibn Umeri radiallahu anhu të regon, e kam dëgjuar pegamberin a lehi selam, të mbante një hytë bënë në mëmber duke thënë, vritin i gjarë përint, sidomos dhatu ato të fjetë e jinin, dhe e pëterin, sepse këta dy gjarë përin, verbojnë shikimin dhe shkaktojnë abort dështim të fëmijës. Një loj gjarë për me dy vijat të bardhe në kuriz dhe një loj gjarë për me bishtë të shkurëtër ose Të kaputur. Kapitulli 10: Pasuria më e mirë e muslimanit janë delejt që ççon në majt të malit. Hadithi 1392. Ebu Ureira radhiyallahu anhu tregon se dërguari Allahu teley selam ka thënë: "Kreu burimi kryesor i kufrit është në lindje. Kryelartësia dhe mundimacia janë veti njerëzve të kuajve." dhe të dëveve, si dhe të atyre fshatarve beduin të cilet u kushtohen vetëm dëveve dhe nuk të as pak vëmëndje për fen, ndërsa thjeshtësia dhe butësia janë cilësie njerëzve të deleve. Adithi një mje e nëntë djetë e tre, Ukba i bën amri, Radi Allahu nuk të regon, i dërguari Allahu të alej selam bëri shenë në dritim të jemenit dhe tha, besimi vërtet është jemenas, ja atje, do më thënë se jemenasit ka mbesim të vërtetë dhe pranojnë islamin me njëherë. Ndërsa shpërsia dhe vrajshdësia janë vërtet cilësi të atyre fshatarve beduin, ata meren vetë me medeve dhe nuk kujdesen as pak për fene dhe rinë atje. Do me thënë, duke folur kështu pegamberja e lesilam ka të reguar nga lindja, nga ku do dalin dy brirët e shejtanit të fisit Rabia dhe Mudar. A diti një e treqinë në burera radiallahu anhu të regon se pegamberi a .s. ka thënë, kur të dëgjoni gjelin të këndoj, lutën një allahun të udhërojnë nga mirësit e ti pasi kën nga gjelit, të regon se a i ka par një melek, ku të dëgjoni gomarin të pëllas, kërkoj një allahut të ruhe nga shitani pasi pëllitja gomarit, të regon sa i ka parë një shitan. Adithi 1395, e burera radiallahu anhu të regon se pegamberi a.s. ka rëfyër. Një grup njerëzish nga beni Izraelet janë zhdukur edhe nuk djetë se që bënë, por e vetë mja gjë që me është sa ta janë malkuar dhe është nëruar në minë, Pasi po të vini miut për para qumësht deveje, veje, a i nuk do të apia të ndërsa po të vini qumësht delje, a i do të apia të. Izraelitët e kam pasur të ndaluar në grëngin në mishit të dëvezë dhe pjeri e qumshtit të saj, ndërsa u lejoj mishi dhe qumshti deles, pe gamberi a.s. në si përfundim nga sielja e mimve se mbase disa nga Izraelitëve që në zhëndëruar në min. Më vonë, pe gamberi a.s. i erdi njoftimi në norë për përfundimin e atyre Izraelitëve sa ta kanë në që në zhëndëruar në dera dhe majmun. Ja të rëgova këtë kabit i cili më pëjti, A ke dëgjuar që këtë ta thot pejgamberi alayhis salam? I thash që po, por ai vazhdoi të më pyeste disa herë. Ai sa i thash, a mos e lexoj gjithë Teuratin? Pra, unë nuk po them gjë tjetër përveç asaj që kam dëgjuar nga pejgamberi alayhis salatu wasalam. Kapitulli 11 Në qofë se në pijen, tu, oj, pijen mis, të uaj, bje ndo një misë shtëpia, atër zhjyte një atë, sepse njëri kraj, saj ka së mundje, ndërsa tjetëri ka shëruesin e së Kapitullin një mbëdhjet, në qofë se në pjen tuaj bje ndo një mizë shtëpije, atë e er rëzhyte një atë, sepse një rikra i saj ka së mundje në dërsa tjetëri ka shëruesin e sine së mundjes. Adithi një mje e nëntë djetë burera rëdi Allahu anu të se pegamberi a.s. ka thënë, në qofë se në pjen tuaj bje ndo një mizë shtëpije, atë e er rëzhyte një atë, sepse njëri kraj saj ka smundje, ndërsa tjetri ka shëruesin e smundjes.